Edhe jo, aksion, reaksion, është fakt. Jo poshtërsi. Poshtërsi është dikush që i lenë se në dollap të ujë. Po m'ngon! Pse s'po m'ngon? Po s'jam të dishme në gu, pse po viket? Se unë po përka se i kam prek, u zduë. S'jam të, a, je ti të më prek, i të më prek moral. Ti mu i kam prek. Je të më prek moral. Je të më prek moral. A u ka të intereson. A unë s'ki nevojë me viko. Që të rasti ka do me dalë që ka do me përfitu për qësaj Jo, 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 jo. Po, I bje që ka... I ka me folë me mu me mbet, a që shtek. Pse i ka qik? A kallzova që s'është lojë që s'besoj që se kam bo këtë sen pse? Kur. Pse nuk kërkon falje, Se ka ndodhë pas, masi të kundru ka mujt me i harru, bro. Shkoj për nga një Shumë okej. Qa je të bo, bro? Thëj më falë, që kjo e arsyeton. Po kjo nuk ko mundu me qitë keq, i ka harru nëse është ndru. Ti i ki pa, po ti të gjojë që po të më pari, po më thonë që nuk e di, se qaq, qaq jënë kun e binë që unë nuk i bëj ato gjeste. E kush i ka bo, bro? Toni edhe ti mund është me ditë shumë mirë që unë si. Toni, nëse kishe harru diçka. Edhe thash se di, edhe i mora i lash në karrik. Se nuk jam, unë mua as që më ka shku menja që, jo, e ngam, se edhe unë të ngova aty. Mos e prek ku s'duhet. Ja, ti do prek. Jo, se nuk vike. Mos e prek ku s'duhet. I ke lënë Se ti e ka do me donë private që si sene. Senet e tua intimi ke në donë. Po pse? Që të pyetje? Ti, noti se s'është Brut, ale që, pse? Veç pse? Jo, na i dim që nuk bën nuk bën lojë kur kush në çat nivel. Pyetja, jo, jo, jo. Kanë drejtë me menu pse. Që ti menon për një 18 vjeçare që mund të na i bëj çat sen, me përfitu pi saj situata. Nuk ka nevojë të bëj si lojna. Mos meno, mos meno. Ka mujt mi harru, ka mujt mi harru. Kallzëm pse. Edhe ty nëse e ki mirë ko me të mbrojt. Je, marrë se të... Leve se ti ti sanski, hej. Unë e di para teje, unë e di për momentit parë që ka ndodhë, e mu vetëm ka thonë, e pas në harru. Po ti e budall. Pse e harru? Po pse s'tu më fal? Kush fal ty jo, me thonë? Kjo me thonë ty fal. Po pse? Për çka? Me Abdullopin, a të do Abdullopin ta? Po ti e ke ditë prej ditës parë, pse sa ke ditë prej ditës parë mos e hap. Tash i kum thon. Ditën e parë, asnjëherë si ke thonë. Veç ato pa loja edhe erdha, jo jo. Asnjëherë se unë e ti aty na ndru e shumë mirë din që edhe unë kam hapur asnjëherë. Reaksion. Aksion, reaksion. Që e ka bo një aksion që unë dëna me reagu. Edhe reagoj pse? Po pse Nëse këto nuk e kupton, ti nuk di mi dallu. Jo, pse? Jo, që s'ka tjetër, pse ka e krijon një situatë? Me kanë, që kjo kriju, kjo ka... Po Toni s'ka nevojë kur kush me përfitu pi qaty një situata në qaty nivel. Veç kjo. Pasha zotin. Kjo ma pak sekret. Me, ti me, me që gjest, do me thonë... Se s'po du me dalë me Go down, down, deep down, ke shku, mos tani. Po vjen shumë keq, por e mona të uj, brek të mia. E vlerësova pak të që edhe me folë personalisht, po e pas ke bo për me përfitu. Kështu që Absolutisht. Po normal që e ka bo. E çka të thirri ty për me folë këto për këtë pjesë? Po, Unë erdha, i thash kush mund të më Kena bo na Vetëm një lojë, gjatë si të tregoj. niveli. Ba, beton, ti me manipulu nuk No, den. bro. Merri 10 veta, 10 veta. Ta ka thonë edhe publiku. Vet 10 veta, jo, jo. Po pse Jo, s'fol me mu? Pse s'fol me mu? A ki probleme me mu? Ani ulu edhe fol. More pite, more, o i kec. Lej ata, a ki, a Po i ka dall ti me njerëz. mu? O Elion, Mas nga. par, po jo, se unë ty marova të të ngu, ti veç po më akuzon, Pse edhe edhe mos po familjes më kësaj, ngon. turp Ka të bëj far familje, po shaj të po et, mare, ik. Turp me Et, pas! ik. Turp me pas! Mu s'ke çka mban. Kqyri Jo, pyetjet që di për s'kam, ti publikun. të përfitu, ti në gjysë s'ki loj tjetër. Jo, Mas pari. unë e di prej më... Oh, s'kam loj. Po, hes, fal loje, mare. Kërkoj Shko, falje shampo, çikës edhe iko. familjes saj. Po, shampon. Mos më shtyj derën. Unë e bëj shumë çka Je ti ma shtyj derën në trup. Jo, ty, ha? Jo, ti e Po shtyre përfita, kështu. pse është kështu me përfita? Ka unë e kam çfarë? Mos e bade, po mos e bade. Kërkoj falje çikës. A kena i sen këta mija? Gjithçka. Po edhe nuk, Hajde, unë hajde, nuk i pse po bëj ik? asë Hajde, gjeste, unë jam shumë e bindur që diku. hajde, këtu jam. E ke qaq shumë i no. Jo, absolutisht. Për shkak Ti të noti. Benitës, pasha Jo, zotin absolutisht, asfalt. që është, tash e qëtë Benita. Bile imagjino, edhe kur Benita kanë të ta lujt, jam mundu me dhënë ty shenjë. Jo, jo. Mo, ngadalso, Është si të tjetër dalë temë, keq, se sene. se si të dish me kap tjera tema. No, ti e ke Jeni bo noti, shumë atë të ka down, lindi noti ty. shumë down. O, ton, ti s'ke kur gjo. Para me ndo. Mu më vje keq për ty. Për mu? Ti bani publiku pyetje ti re në tokë. Jo, Ti ku? pyetët juve, Unë ja. luj me Benitën si shok prej Jo. fillimit. Pse si një Ti aktiv, veç ulesh pse një në shtat, down? ke nis me ko. Kush down? Jo, pse ju ka loja, pyetja pse ju ka Se si, loja. a ti pa e kuptove ti atë pyetje? A po vjen me mu veç vetë? Po ai, Po pra Hajde, shkom imagjinoje ku kam bri, unë me kanë si Edhe të përgjigj mu pse? unë përgjigje të jep edhe që ti m'sdu me një mu kur për gojës tonë. As, a, jo, edhe pi, pi reagimeve tua s'du me pas që se reagime. Dy me Unë torë për marre, veten teme për marre foli. nuk jam të fol, se unë se kom kriju marrën. Jo, ti po Marrën fol se kom për kriju, marre. Elion, ka është e Ti po fol logjikshme. për marre. Edhe po ta bëj një Mas pari- pyetje, Jo, po lem të flas, ti nuk i ardhë këtu me bo mu pyetje, Po, pse? se ti më akuzove boll, e tash më lën mu me Hajde po fol. të ngaj, bro. He, pro, ti në momentin që jo ardhë, para 3 dite, po të rekujtoj, Jo ardh, edhe qa që më ka ardhë marrë, unë as nuk e kum këqyrt kujnë e jam, po veç i kum marrë, i kum lanë në karrik. Se mu as që më ka shku menja që në të mjetë se na, ti e din shumë mirë toni që na qika tanat ndromë, që aty se është i vetmi cep që mu më shumë mblu për për parë, mos me të pa banor, pas kamera nuk t'rru. A bën qëtu me? Edhe, jo, nuk bën, nga. Edhe në momentin që ti i ardhe dhe më ki thonë, a ki harru në e sa në ndollop temi, mu mas parë më shka menja, ku, ku, ku e ki di ti a janë të mijat atë kujnet, Se e kon banorja e parë që t'kum pa, kum pas me tana pyet që aty ketë. ndruhem, tana, e ti erdhe te une. Une, as që une, sot e 100 vjet, nuk bëj asë gjeste, se nuk jam asë njëri edhe din ti shumë mirë, kështu që ja i ki lon ti vet, Jo, ja i ki janë lon ti kamerat. vet, për me bo të madhe, Jo, që ato erdha, i ose kon... ka lon dikush tjetër, ose unë nuk e mohoj faktin nashti i kum lon pa hirit unë. Që, që tu po du me dalë. unë. Edhe, jo se mu po më rrej zemra se po më vjen për një me shumë Edhe marre mua për të këtë marr tip. shumë marre, Edhe ty se i duhet kam me dorë 4000. marre se e ki bu me e ki bu të Jo. madhe. Po, Në vend se me fol janë me mu, pyetjet. je shku edhe ki pyet, jo ti e ka do me përfitu me dalin prime për çka? Jo, absolutisht Më jo. fal për çka? Për marre i Jo, ka do jo. me dalin prime. Për marre jo, për Në- një në reagim qafë që unë nuk e teme, shoh. Në qafë teme, Nuk i e shoh ka të do me arsyeshme dalë me në lon prime dikush. për marre. A e sheh ti të Edhe nuk arsyeshme? ka arsye me lon aty. Faleminderit. Ka veç, Që do jo, të ishte nuk me ka ditë? arsye. Ti Po mush- ajo ku në ditë në ato s'ki Nga, pas nevojë me Elio, ditë me nuk një shumë e prej gojës thjeshtë. teme. Matematik Po ty shumë e thjeshtë. Duhet me të ardhë marrë mas pari ka Jo, shkon marrë, mos më thosh se- jo, menja s'm shkon, ku gjë, menja o të shku njerëzve që në t'i lënë dollap. Është marre. Është e logjikshme që më Marre thonë. duhet me të ardhë. Jo, marre, A je bab, a unë je jam burr? bab, edhe burr, Marre. edhe Po femën, bash marre duhet me 18 të vjet që ardhë. një burr Marre, 33 vjet se i kërkojm qetën. falje prej gojës teme për këtë pjesë S'tu ti me hesh, një bro. kur. Po, e Ti se mu din. duhesh me më kërku falje. Jo. Po, S'u në kthen. po valla shumë Jo. mirë. Ti A- mu duhesh me Aksioni më jot. kërku Qaq. falje. A bëshe ku dishta me tosh se e fola, thash, Jo, i nuk shkova je normal qikav ti, tjera. Toni, nuk Thash, je normal. Mo, jo, je Pasha kom, Zotin si jo, je jo, jo. normal. Je, a je Pasha femna, a je Allahin një ti nuk femën je ti, mirë kry. që, jo, jo. Pasha Zotin, si e ka ki ku mu kap tjetër, Si jam të- kapesh jo, në si një të kote. ditë ka me kriju Je loja ka tjera, dënë me dalë në edhe prime, qaq. në qafë teme, ki me Bravo. kërku falje edhe Absolutisht ti, jo. ki me kërku falje. Se Farë është falje, marrja mare. ma madhe që mundet me bu një. Po jo, ma- ma- Po, pse nuk ni ma keni pa faj lidhje të ju, një kom njeri, Faj unë e që pres për juve nivel ma, ma të najt. Ma Unë e kom të faj, Jo, që ma, pres ma për juve bet se që nivel ma të kësen, najt. që e ke bon, normal, Çka marrë kum do bo, të më hajde, tarë ty. kallzom, Çka kum bo? Ti e marrë, ti... Hajde, çka kum bo? A diku e muj me kuptu që është luj e Hajde, jotja? kallzom, çka kum bo? E, besoj që këtë ish me qitë e, dikan gjelos të, Sikur që e ke bon ma herët. E ke bon herët. E dorë zotit. Në dorë të Allahit. Në dorë të Allahit. S'është pyetje. Staros. O, zoti jam. Nuk është pyetje aty e ka bon herë. Benita nuk bëhet xheloze për dikon E për çka e ke bo, bro? Për çfarë? Nuk jam nin për ty. Eli. Edhe? Nuk jam nin për ty. Apo te te e ke. E qysh me Te bo te. me xheloze Benitën kur Qysh e ke bo Benitës një nuk herë? jam O, nin për Elion, ty. S'ke nevojë me këcy, shumë marrë. Po që është duraku? Nuk jam Trupi yt ka thënë që E je... pse ti, e pse ti e sheh provokues këtë kërcim? Pse marrë? Nuk e di që ai të dish me Pse bo e sheh Elion, provokues? amo shumë bet për ti, e këm Bet prit je shumë ma ti, mirë. vallaj, bet je Që ti, ti që mundohesh. brekt edhe je lekët e tua aty, edhe okej, kurse Hajde. ti shkon reagimi jam, Maroj. i kisha qit brekt e ti, Maroj, Toni, e kishe marrë bo duhet me dërom. Brek nuk um lon. Dërom e kishe bo, dërom. Marrë duhet me të. Marrë, djenë, 18 vjet me bo kësi gjeste. Eliona, ke ra shumë keq. Absolutisht. Dorë zotit. Sa dush, Luajnë edhe si Toni. sa është më si qes brek Jo dikon? ti si je Qa? normal. Brek po, nuk ka Toni, lon kërkohë. o, Toni ti qes normal, pse o për moment? Pse me o për moment? A jam kena aty? Edhe nuk i që aty? kum. Pse femra Unë jam tjera e nuk e bindun bojnë? që Po, a kam dash që ky femra që vetë aty? i ka A kam lon. mundësi me Ky gjetë? njeri Jo. smut. Po ka mundësi, Jo, e tash s'ka ka mundësi mundësi. me përfitu prej brekve, prej e, sitjenave. O, një kom thomë, jo, kam man, bro, ti si kupton. Përfitu prej kësaj Ti shkon e kundërta, Elion, a ti janë shkon e tuat? kundërta. Qa janë të lidhë dollap temin? Okej, meri mos keq kuptohemi. I keni bo që të pjesë Meri lojës, ma mos keq herët. kuptohemi. Ma E herët nëse e i bo. shkon loj, e nëse i shkon loj prej hiç Veç një moment. E nëse i shkon Me loj, dalë në prajë. Toni, Nuk e i nëse me i shkon dalë në loj prajë prej për anës këtë e O, Lionës, sham, po ti s'ki sen, mo. Toni, O, nëse i u shkon mët, mo, loj loj, prej anës e Lionës, tani O, i shkon sham, po. ke diçka tjetër. Tana ti ishe dal, aj, që deshte me dal, Po, po. po që s'po mundesh me dal. Action, reaction. Se realisht- Nëse e ban, Action, bone. reaction, Edhe bone. Lej, Nëse Bone. Eliona, nëse ti kishe reagu, Coming soon. Toni, nëse ti kishe reagu në qatë mënyrë, Eliona Shimi, shkon ani, ajo që kish ani dalë shapo. keq. Po ti Ti si mundohe të me di. drejt situatën me përfitu Na, për diçka që nuk o kon reale. Po, Na. Kjo, kjo, Kush i kalon? kjo vet, O, nuk ka lidhje kush i ka lënë. vet. A di çka ka lidhje? A di Po, çka po. ka lidhje? Reagimi që ka pas kjo, edhe shyqyr o zot që unë jam kanë aty e kam parë reagimin që ka pas kjo. Shumë mirë e di. Po s'ka lidhje ky. Po ti ti bro, shumë nuk ka nevojë kurkush me bo asi lojne e sidomos me Tonin. Marre, po bash me Toni i bëni çto lojna. Po pse më mi bo me ty? Se keni keni bën një herë i bëni dy, po tash i sill me edhe. O bro, bro, come on. Përderisa nuk përfshihesh. Njëjtat muhabete. O, o ton. Jo jeni shumë kot. Jeni shumë down, jeni shumë kot, as i cilët e shtëpia keni me shku. Pse përsëri? Po mirë e ki, normal të shtëpia kena Përsëri, Normal se kena me shku Apo te s'kena shtëpia. me nejt qëtu për gjithë. Bravo. Ama, a di qa, veç qitë në veti, ti shkon e kundër tash çka kish ndodhur. Toni babo. Jo ti, te ajo për flas. Unë për veti, një qikë me pas bërë, Na, kurse kisha it's so qikë poshtë bad. me gjatë tillë. Dolce, unë Se vërtet kjo e i vjen me Ti qikë shkon poshtë personin, e jo kundërta, lojtarin, Ti ti shqit i shumë poshtë. keq. Ama, a ki- a Kja ki për një gati, ama? fjalë që të kesh e leme me qit rroba. Jo mara qitë një Jo, vetën vëlla, kaq je- sa Nuk nuk e kishte marrë Vetë vesh, e se pranon kish lënë që karike. është thjesht e përdor situatën mu Se kish hakmarrë. bërë, e. Jo. Po te e pranove në mënyrë indirekte. Po jo, Po se dihet. mënyrat indirekte s'do të thotë që është direkt, do të Po me qit dihet. vetin një herë. Toni, Ka pe logjikën. Je jashtë Toni. kontekstit. Aga, Ja, ja. si po Ti i kontekstin bash se ka peq. me në Po, madhësia Lene, as unë e keq please, se mos- zemra e Po me. po. Mos e zgatni. Me Beson, madhësia. s'është e livdushme as pak. Po, amo ju Se down. të qënë do Pyetja, situata që pyetja s'kene ju mujt me ke nxjerr down. vetën, bro. Po prap se prap unë shkova i Ma, thash, plus tash ti e ke ki lënë. problem mu Kërko artikulu folje. tash ti E, ta garantoj ki me metën prime edhe ma keq se ti s'dim mi spjegu situata. Jo, jo, ti din Do shumë. me thonë veç ki mu fundos. A ne Se shimi. je, ki je mundu me përfitu për një Klipi gjë 10 minuta, bulli Kot? pas një fjalë. Për gjënë të isha konë si ti që të momente Robat. kisha marrë e kisha shtu skenarin, se çka ko me thonë, Aha. për mos mu lidhe, mos mu Jo, fundos s'kam ma nevojë me shumë. skenar, skenari është vetë. No, bro, come I kalon on. Ma, pjesë ma, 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 intime ma. të dollop Ma, jam. Pjesë intime, Qa? po bre se e pas kalon... Mos ta kalon come pataten on. aty. Se më pengon, a e di që më pengon, qaq, po mund O të me thonë, Toni, okej, ty, më fal, ti, po mos nëse shumë ishe e kon shpjegu. person që nuk ishe dash me përfitu për kësaj situate, kishe thonë, Elion, a i ki Leon? Po, me qëllim a pa qëllim. Nëse kjo Qam, kish bo me po. qëllim, pasojat i kish vujt kjo. Se Po, kjo ish po ti dalë vujt si vikati qysh te tri kara. herë, se e Jo, di Toni, gabin e jo, vetë, jo, jo, kjo je është ka e- personi që s'të thot je fal. ka e- Kërkas No, dhe no, S'den. no, bro. Jo. Je keq. Çka s'ke me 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 nevojë me S'den. thon fal? Unë s'di me thonë Jo, fal, ti unë e tham këshyr- fal kur duhet. E jo kur të lyp ti. Se ty s'ka me të kërku falje për këtë gjë, Burrec, po tani, te ki me burrec. më kërku mu falje. Jo, Maje burrata, në- ani për bro. burrni, Me ani kanë për burrni, burrni, një po format se tillë, dini. këto gjona nuk i Loni me përdor. shampane, më folni për Po që kjo burrni. problemi, që kjo problemi, se Ka të burrnia loni me menon që shampane burr- tani, hiqni shamponat, të tani O, folni bro, për burrni. Burr nuk bojnë teshat e burrat që i vesh, po veprat. Veprat, unë veprat e mia se lon- se tolerojnë të vjeçore më fshi, se në intimin dollap. Veprat që trasti ki si grue keqe, të munu me Dollap. përfitu për situata të kota. Ndollapi që Kota. Po, po, Kota. marre do të më ardh. Po, Marre, burrnin fizik, me marre. gjeste grue keqe. Marre Come on, do të ik, më more. ardh. Jo Ik. gratë këqija Jeni jeni ju met që për loni koj, me për koj. shampona, jo Po ne. fërkona, vlla, fërkona, po që si Po niveli qani nuk fërko, di kur. vlla. Me Po përfitu çfarë për niveli situata. më fërku, Se pa kam ikve. kapacitet me ta palu Jeni në secilin aspekt, e sidomos Pa ty që as çfarë nuk ti, more? shoh. As O, nuk shoh. una, po As t'jetë nuk i msheh, shoh, non stop. As nuk shoh, Ty nuk dridhet buza, ekziston. do të- pse po Nuk të dridhet ekziston. buza? Cila Pse po buzë? kushët? Cila buzë? Pse po kushët? Cila buzë? Nuk Pse jam po pra kush kushët? në as pak. Pse? Thjesht Çka po ki? më vjen keq që mas pari më ka e bërë një debat me ty për këtë sen, se e di që ti e ka mundosh me përfitu, po më vjen mirë që ki mu fundos. Do me Shimi, thonë, po i tine që fundos, 3-4 ditë tërë po pyetja e Pyetja publikut, t'ke, pse pse je i nisi me fundos? ne madh, pse Pse je i nisi me fundos? ne madh, edhe Pse prapë i- se të bu ku gjo. Pse i të fundos? Pse s'kam nevojë? Nuk ka çka më fundos, pse më fundos? Oj, oj zemër, gjithë Jo, se cili e pyetja fundos ke, veten. Tu pse jeni nis prej fundos? faktit Jo. Që ky mundohet me përfitu prej kësaj situate me një person që e di që nuk e ka bo me tendencë keqe, po edhe Po, se nëse ti e ja ka mon bo, qirin, apo? Është kjo që ka Moja një qirin, pasoja. Ti ki mujt tjetër qysh me përfitu. Jo, Nëse s'po i du me shkon qashtu përfitu. që shki menu. Jo. Po, Se keni bërë se lojna kështë thonë çdo. si njeri, e Jo lojna bëni, janë tua, jo për loja, që tu nuk ka keni çka lujt lypi lojat te më unë. të fleshta. No, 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 no. Edhe ik, vazhdoni, mare, po prapë come on. kredibilitet nuk jeni mo. Po, faktualisht Kredibilitet. mirë e ki. Se veç të dy fjali, din kredibilitet faktualisht, po realisht do me thonin se edhe realisht zëseni si të fundos. Une. Sikur publika që tha pse jeni fundos. Me fol me shkurtën, Bra- bro. Come on, Niko. Fjala Ja, shkurt. fundos është Si me fjalë fol me shkurtën. pa lidhje. nuk- Po, dhe se- po publika e ka po, jo une. Se Si me fol përdor me një vëlla shkurtën. sa në pa lidhje. Publika e ka përdor. Si me fol me Publika e ka shkurtën. thonë. Po çajo, Jo, çajo, çajo ka Bravo. rëndësi. Kapni pak, kur ju thosha, Çajo ka kapni rëndësi. pak, se jeni prap, ju sri të po, kap, edhe për burrni s'keni me qa me fol. Njeri Për që burrni bëhet asnjë. Dësh Për burrni me veten asnjë. edhe me një burr, S'ka nevojë me ardhë me më thonë te unë burrni, se s'keni kredibilitet për me fol për burrni. S'keni kredibilitet. Do me pas vizën për me fol për burrni. Burr. Për burrni ju dy, ju 13 vjeçar. Po ti kishe përfaqësu burrni si që kon këtu më marrë me senet grave. Po në mira si këtu, jipet, këtu jipet burrnive me marrë. Me senet grave, me jelek, me përfitu për Kush për grave? Tema me jelek me fustana? Po për burrni e munosh me përfitu. Po, jo jeni me jelek me fustana, jo. Unë jam të kundërshtu që pjesë. Burrnia matet me senet tjera e Big Brother është i vetmi po, sen që burrnia nuk Unë t'jap leksion për burrni, jo, jo. Po, jo jeni me jo mi jeni me fustana, me jelek, edhe me dusha. Burrni s'keni. Po, bravo, Çfarë arti more? Bravo. Po çfarë arti more? Ajo subjektive. Po jo më çfarë. Primitiv. Jo gjysmoj, po shumica është art. Ti vet tu, po burrni, ço burrni. Shumica dhe inteligjencë, dhe po inteligjencë more? Dhe gjitha. Aftësi mulo. Dhe jetë, Mos dhe gjitha ndarjet. Mos një dikush. Gabim jeni ju. Për burrni, për burrni, për burrni. Çfarë burrnie? Autofol ata, unë se të kop të burrni jam. Burrni. Burrnia është mu çun gjashtë sabahit, me kap familjen, me respektu familjen, mu kom babi mirë. Ato e bojnë shumica e shqiptarëve dhe punojnë po, dhe jemi krejt. Në rregull, që kjo burrnia, çka pe ka burrnien te qeky sen? Kur mu pengon, një burrit që burr i pengon një femër 18 vjeçare me ia lon sen në dollap. No, ti kisha bon ne asajna, kish kish kajt. Qysh i ka bon? Lutna, po jo, është gabim. Ti mundesh me thonë fal. Ai, veç pak. Kërki, jo me arsyetu foljen. A e arsyeton çdo fol. Jo. Gabim je. Jo, me çfarë? Unë gabim, gabim. Pa çfarë gabimi? Marre. Labi. Pse? Klodi. Jo. Pa, bele këta që gjuhën për burrni, kredibilitet është me pas. Pa mos parasysh për burrni son flitet, son si thash burrni. Kjo janë të fol për burrni. Dikush që nuk ka burrni, son një thu dikuj burr. Nuk duhesh... Le se kokët burrni e s'kanë. Me e fundu. Për sigurt në vete, nuk i thu qikës, s'mundesh me pas shok. Pa dhe, po jo se o kam katër të jo, sa është pyetje vetëbesim. S'ke as vetëbesim, as siguri në veten. Ti je tu can, ke femën jashtë, rrin tu pyet femën ku je, ku je, çka ke sa këto janë. Po je, po je det ti parameno. Ti ke frikë veten. Jam këtu për atë. Ti ke frikë ke frikë, femna jote me dal jashtë, imagjinoje. Ti ke frikë. Unë jo as pak. Po, ti ke frikë. Nuk bën, nuk bën ashtu. Jo më re. Jo, bëre. Nuk është normale. Unë se kam personale me ta, Nuk është normale dikush që i lën dollap. Pik. Çaq. Ti, më dej nesër vazhdoj. Ti, me kanë se ti vetëm isha gëzu. E, okej, në rregull. Që Do me thonë... Më falë, o, qao. Që noti, noti, veç pak, veç pak, noti fillon me kill, Toni fillon me ja kopju lojën notit. Para me ndo tash. O që si e cej garipi. Jam Tony Boy. Jam Tony Boy. Apo pengana? Ato informacione që i ka pas, Ky ka mujt me bo loj super, po ku s'din po nuk jo din. Po Ku nuk din nuk din. Ky ka mujt, ky ka mujt me bo loj grande babo. Po e pa publiku për dy ditë, do me thonë, e ki pas avantazhin, je kthy si menemadh, edhe prap s'e ka bën kurgjo hiç. E shimi, shimi. Plus je nominim çdo javë, bro. Prap se prap. Që kjo është e fortë, që çdo javë kam i përballu dhe ju keni me dalë. Se lojrat e fëmijëve 13 vjeçar nuk ekzistojnë. Qysh more po thua ashtu në kur del i pa preferun i publikut, del jashtë edhe edhe përballon. Oj sa sa ti ke dal. Po çka s'ka dal jashtë. Edhe veç veç kisha dashur. A ma e keq, a di pse unë e keq? Se nuk e dini pse. Na s'dim, po po ja, na s'dim sen. A bravo. Bravo. Pse je dal me i pa preferuni? Jo që kur kum dal unë, ka pse kum ardhur unë këtu, e din Vetë publika. E din bro, a di pse, se Bigu nuk ka dashur me t'hup ty, se ki kapacitetin another level. Ma të nalë se tonin po. 33 vjeçari, ty ju kap, ty ju kap qikës 18 vjeçari. Jo, 18 vjeçari e kapët një djali 33 vjeçari, është e kundërta. Jo, vallaj ti ke rënë gratë kësaj, ta ka Jo, në gratë, po i qenë dollap dikojnë. As se ke pa, as se ke kuptu ala. Jo, se, po që ato, luj, a pëshe, kur jav zbuloj lujin, ju ju dhanë, ah, Oh, loja. Ti lojrat e tua ti, që e lojën e dikan që nuk je. Shampo. Loj, se s'kena. Flondrin shampo SHPK. Që, tani fol për burrni me shampo. Pa komplekse. Kjo pjesë e që Asha? Alo se si dalim jashtë kena me bo. Banjo është nice. Do në seriozisht e kam. Ja, po Flondrin tua shampo kish kena me bo. Gjithë qysh. E, për tua kish ku. Për Për tua kish ku, ti kish nejtë vele pak. Po çka, çka po drejtosh Qysh ka për kuzhina? të fluk? Kush është kuzhinë? Sa veta? Qysh flukët e është tua? Alba kuzhinë? Po, po, tash, tash edhe ajo. Kush ka me bo drekën? Fal? Kush ka me bo drekën? Nuk ka drekë sot. Shumë mirë jam që. Është duhet mu pastru. Ti të unë së kopësh. Absolutisht e di shumë mirë. Po s'munësh. E ku vrejtëm që si kapacitet e Shumë ka qitje është, ja, po e keni mirë, po ani, ku nuk e dini sanët mu më vjen shumë mirë. Delni jashtë dhe ta i këshini, i shini sanët. E thu Masi i kuku, din qash mirë, pse pse nuk jeni konshient. Pse pse shfrytëzon ma mirë masi e Ma e din qash keq që që kjo nuk është konshient, po prapë se prapë. Unë s'po baj kur gjatë. Tri loja e këmë zbulu këtë, edhe Mas dy herë dje, një herë sot. ty s'kam shumë me zbulu se s'ki kur gjë. Do të me pas diçka për me zbulu. Qa shtu menon ti? Qa shtu menoj njerëzit. Jo, në, se s'kam nevojë. A ti Ton diçka publiku, isha isha gjujtë ti, po Po s'kam di shumë më publiku mirë me me ty. pyetje, qysh menon Dësh me për ty? pas, dësh me pas diçka për më mirë. Po, po di pyetje publiku sa menojnë për ty. Pyetja ke më në madhësia, edhe qa? Më në madhësia është grande, pse jam grande jam. Për juve, po. Vetës nuk i thot grande. E kanë thonë publiku, e kanë thonë publiku. A, një thonë, s'po E bravo, kur të ty grande publiku, S'jam që atër kapo. S'jam jashtë, nuk e di. s'më Jo, jo, intereson jashtë, pyetja. Kur të bën ty dikush pyetje, pse grande, ti kapo. Pse grande mi vjen që si grande? E, ke i bjen pse grande, se jam grande. Pyetja kur shtrohet, kape logjikën pak. Ka për te se ty s'u Ja, ty, ty të s'bën pyetje kur gjeç. Ç'të problemi? Pyetja super më kanë bo. Ky edhe me shaj, që tash o me thonë diçka nuk surprizona, se s'ka çka jep. Ja, me shos, shos, se kam... Po okej, po po edhe me bo, nuk surprizona se s'ka met në shaj tjetër Toni. Abskur, jo. S'ka met, bro. No, unë e Ama mu vlerësova, qa, qa. unë e vlerësova Dali se faktin ka që dal, more ka me fol edhe Po. për mos me bot madhe, po tendenca jote i shkon me bot Ja, ja. madhe edhe me çik çikën Unë, keq. jo, jo, i pyeta Po, vajza. se unë që Edhe kësa ty. ka ndodhur para 3 dite, po unë që Më kësa koni- as nuk e më kum koni dit. kisha thonë Klodit, As nuk e thash kum ty. dit. Se ki, Jo se ki para thonë 3 Klodit dite, se ky e ki dje dit u që e ka kon. dit. Dje. Dje. No, no, no. Jo kjo që sen- 3 ditë. No, Dje. kjo sen se di. Se maj me se kanë, se kanë. Dje. Se edhe, lu- edhe e ki- i e ke nisë edhe me harru. Ç'të problemi? Ama tën, vetëm një gjë po ta them. Me S'ki qetësi. nevojë, se me qetësi jam, jam A të do me ta kesh. thënë një gjë? Po, fal. Nëse dëgjon. Kjo, kur e ka kuptu që ka ndodh ajo gjë, unë jam kanë aty dhe ja kam parë reagimin. Edhe ka me dalë edhe në prime, nëse del, se ti e di që për prime e ke bërë këtë pjesë. se Absolutisht ti- jo. Ti të gjash skema. Inshallah s'del. Inshallah s'del. Po Që- tash ti s'del, tu kemi inshallah pa. s'del se din ti që shki me Dhe dal. jo, s'dal se është sot. Po e din ti që shki me dal, për çfarë Inshallah tash inshallah mirë. s'del. Inshallah Se s'del. je se ai, po më je vjen ti marrë ai për që ta. kemi fundos. Marrë do Ue. të dorë. Toni, Marrë bro, për juve. come on. Kuptu, more. Absolutisht Ti kishe jo. mujt edhe në moment me më thonë mu, a i ka A bën të ai thash, gore. pse s'tave E, a fal? di se kjo pun ka mujt mu nuk zgjidh the, more, tepër, kur sidomos gjë. për anës tone, si një burr Gjithë. 32 a 3 vjeçar, si që je. 33, Po të edhe- mundu me përfitu bro A, për qësaj si me situate. kanë marre. No, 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 Qëre, no, no, a di no, pse no, ju no, nuk i no. kuptoni O, mos ja çdo zgjat, gjë? i fol me No, vete. a di Na e pse dim nuk ku i je po kuptoni? Toni. A di pse? Nuk ra Eli nivel Toni, se s'po Jo, du me s'është mbrojt. pyetje niveli. Për me bo këtë loj, nuk ka nevojë. Prap se prap. Nuk ka nevojë. Pyetja shtrohet Nuk ka në çdo nevojë. rast. Po bro, kë Pse? thjesht do me përdor më Okej. më me çik çikën Po poshtë. keni mujt Sepse me pse? sqaru Jam edhe unë. ki mujt mos me bo çika aq të madhe. Pse? E këtu Kur shtrohet je në pyetja, kuadër të pse e lojës, ki bo çika dush aq me të thonë madhe, pse. Për me Edhe me përfitu marr për kësaj përgjigje. situate. Kur nuk jep përgjigje fakt. Edhe nuk kërkon folje, Faktualisht. normal, e tham këtë fjalë, qa? Faktualisht, Au po. preke, Frangjesht është. au preke. Faktualisht mirë e ki. Normal që A preka. Po edhe ti e din që s'është ashtu. Normal. Edhe Jo, për më shta po lëndu tu jo, po inshallah preka s'del prime, se thashë, e di mos që është ty pjesë e vjen lojës, marre. edhe kur të është pjesë e lojës, mund të konë e pesë. Po, në momentin që të thotë Në momentin sa dush ti momentet kur e bën një aksion, ka bën një reagim tjetër. Reagimi juve është shumë, ka 5 veta tu mënu me arsytu. Mos arsytu jeni tu shlajfit në vend. Zzz, Si në të ecish. Se di, se ki iden sa krenar jam që s'kam nevojë me bo kësi lojna të trista për me përfitu për situate. Te ti ju. Si të kum thonë, Seriozisht. te ti ju. Bro. Eldiona që ka bon bro. keq. Ma bre, e ton. Po jo se është pa lidhje. O Toni, kam Është 3 pa 4 lidhje, o femra bro. që Më ndrojnë vjen që keq atje. është pa lidhje. Mundet me Jo, ndodhe dhe mua, te one bro. kur s'kan lënë, No, është ama raport. Mundet me ndodhe dhe mua, Ky- sot këndi vdekur që ndrohen mos më kap prej kamerave. Unë e i kum pyet. Nuk është që s'kum pyet. O Eli, unë ndodh që gjoj Unë kum desh me ditë kush është. Prapë se prapë, O brud, brud, këtë tua ata jo, çka kish ndodh? nuk e di. E. Është shumë interesant, ama prapë se prapë, Prap se prap nuk po lihen. m'duket Po nuk e den. lihen o brud. Nuk po Nuk m'duket. lihen. Se nuk e të them diçka wow, veç bro, pse? Prapë se prapë, ti je ty Pse? ti je ty akuzu për një provokim shumë të keq. Sa është provokim? I cili Pse, është gati thash, moshatore e pse? çikës tone. Ku e kupton me S'tu pyetjen dallimi. pse? Nuk ka dallim. Pyetja pse është. Po po veç mas asaj pse. jo, po, vjen po, akuza- po thu edhe Po kënena vin pe- akuzat, pe- po thuash lojë, po thuash provokim. Jo provokim sash, Lojë, thash bro, lo- a lojë. është pjesë e lojës? Qaq, unë dona me ditë. Kjo tha ju, kështu se E nëse nuk do me asi, do më thonë me arsyeton vetën. Jo, unë, unë i kam drejtat morale, mi thom njerit pse ti ma len. Bro, ti çdo ditë sa ne futet me ma len dollap. Qaq. Mos harro që i ka 18 vjet, është gati gati moshatore. A, jo nuk arsyeton se deri dje thashë 18, po tash po arsyeton 18. Është gati moshatore çikës tonë. Po normal. Nëse vjen Big Brother edhe i menon senet. Unë e kom mbrojt që i ka 18 vjet, Po që tash ti pe bën arsyen pse i kam 18 vjet. E arsyeton veten pse 18 vjet. Jo. Ta kum nxjerr. Po e ke nxjerr. Çka ke nxjerr pas ke nxjerr sen? S'ba ku far lojës bën? Goxha pjesë e lojës Elion. Me e lek me lujt. Pa le marrë se po marrë. Ti edhe me bash Benitin jeni kund parë që jeni rënë duhet. Ça? Jo, akuza s'të kom bo ty. Të kom mbrojt. Akuzë jam ka bëj, fakt jam. Që të nalë ku ka bu, ka bu Benita i thash nuk ta toleroj thash me prek çikën. Faktualisht. Faktualisht. Edhe ka, edhe ka dalë në prime, që të kom mbrojt ty. Faktualisht, ti e ka tregon veten shumë jo, të dobët. Jo, unë të tregu, të tregu veten që i ke lanë. Sa i ke dash me qëllim të shtrati Benita, se se qa si ke thonë, mëre. Qa i kom thonë, ku ne kom thonë? Se gënjen, mëre. Qa kom thonë, mëre? Që të nalë, Benita i ka pas thonë, unë ka me, ka me kopë, që të thashun, nuk ta toleroj këtë pjesë, Edhe di pse e ki pas për Benitën, nëse me jo. dal jashtë kjo me zarf Ja, pse, jo, nuk ta toleroj dikush ty me të prek. Edhe ke ka farë dush fami shtu me prek. E ti që po prek mund moral? Jo, ti më preket moral. Ti, ti nuk je të kuptu. Po, farë logjike keni. E bëni një aksion edhe kuku, unë e viktim. Po leje se nuk jo dhesë që kjo. Vajnë latër kushino. Pa, le... Dole ti, po mundohesh me m'prek I ke lanë te one. Po mundohesh ti me I ke lanë. Pa, ti pse ka lanë kjo? Kjo ka dasht me të lanë ty sinjal. Leje se ti e bo avokat i saj. Jo, jo. Në të fol vetë. Ti fol për ta, se kur që i kene nevojë. Se s'ki kur gjë me fol. Mas ngjarjes. Po, shumë. Ti je të e bo, Toni. Jo, se të e bo. Jo, valla po. E ka bo reagimi saj edhe jo, pse e ka bo kështu. Jo, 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 jo. Jo, zoni s'më Me pa dash mos me bo ti të madhe, kishe mujt me marrë Elionën që she more mu Toni dhe mu Bravo që e kap, ne, po prapë se prapë kur gjë. Me pa dash ti mos me bo të madhe, e kishe marrë Elionën. Po, me ty kom folë, s'po ja. Që ke marrë mu. Po, mas që ke folë me Benitën, me Londrimin. Unë e kevi e pës, mos keni bo lojna. Normal që s'bëllut loja që shtë. Vallaj, është një farë gripi tash, sezonal. Shem të përlavish? Shumë okej. Pa lidhje sen. A mo ti shikon vend temin e kishë kuptu. No. Qaq, e Kur se kisha pru situatet dhe në qitë pikë. Jo, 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 i meni situatat më të qia, o Londrim. Kur një. Ti në është ajo për Londrimi, i merë, që Londrimi ku e merë? Burri, Derën që nuk merret me senet postra, e hjek prej aty dhe i No credible. Toni, no, Për kredibilitet të Bërnia, mos u kap. Po lam, a janë të dilanë të në tokë me të provoku. Për Bërni nuk ju dhezë. O Toni, po s'jena të u kap me Burni, o bro. Po kjo të kap, O bro, e qa, e qita që jetë e bo ti, a është Burni? Që kjo është Burni, m'ja thom, e juve. Mu kap me gra, për që t'i kalon si tjena, të është Burni si pas teje. Po, se edhe mu m'pengon. Jo, nëse ishe kon burri, që mujtë mi thonë. M'pengon. Qi ka mirë, a mi kilon me qëllim a pa qëllim? Tjerë herë mos ban, Toni, se s'du mu dy fjalë janë kon, a mi kilon me qëllim a pa qëllim? Herën tjetër ta bëj shumë atë madhe. Se pra, nërman ka që bon me bu, fal. Që djenë aksham rash me fjetë edhe nuk e bon atë madhe se nuk esh mirë. Që tashtin me mëngjes. Pse po do me Benita prapë Jo, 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 jo. Diçka që se kum bo me tendencë. Nuk esh unë e Edhe mirë. din ti shumë mirë pse po mënosh me me Nuk jam të desh, tash pse, pse nuk kërkon falje njeri? Me thon, nuk është siklet. Se, po, Ti të më shim siklet, siklet me ato sene. No. Unë e nina siklet. Se ti provokohesh prej prej Po, prej prej teshave. Po, unë e provokona. Po, normal. Se kom thonë, me- unë s'du me pas sene. Jo, jo, jo. Nuk është pyetje me po, mos e po. E çik atë provokojnë, çik Çikës tam mos e shtet çikën Po, hajde, tam. atë Pse ti të provokojnë shmesh çikën çikës tam? tame, atë Çike jam është gjoki jam. atë provokojnë Çike jam është gjoki jam edhe një paloj ndeshe. provokojnë Po çikës tuat tame, ju, atë tuat ju, provokojnë çikës nuk më tame, provokojnë. atë provokojnë Nuk thash që unë më kej provoku, S'ka çka me- është e e të motrës, pes. A ki motër ti? Motës nuk ja këshyri, unë nuk jam as i E, e, pisi. Mua po më thu motër. Jo, si ti Mua kish po një më thu dollap se motër. motër, Mua po më thu motër, motër që pse ishte provokohesh motër prej- tani jo prej të motër. mençme të motrës? Unë të pre- unë të Pse? unë të mbroj Pse si më motër, mbrohesh? po motër nuk të kam. Ti e ki mujt me reagu në moment edhe ki mujt me folë se Jo, unë jam i vetëm. jo, jo. Unë e reagoj kur dush. Është pa lidhje, Elion. Është shumë sen i keq. Ti e din fort mirë. Në moment, nëse të ka pengu, Është ose fort edhe të ka mirë që e di, e ke di që më pengojnë që të sene, edhe ke bo. Që dash je ka bon të merë, do me thonë. Të merë ty Që po dash je ka munduesh, Se të mënu. dash je ka munduesh veç me Kërko futën falje, unë e siklet. qipi edhe nuk Për e që- Po, shpjegoma për çka falje. Pse i lenë që ato? Une, qyre ti, une... E din fort mirë që nuk i kam qef këto sene. Pse me të kërku Kur e din që dikush po, nuk i ka qef... Po, o, o, njeri do, po ti se më len me folë se ti e din që unë jam drejt. Ti në momentin... Kejt që ajo sot drejtësi. Në momentin që të kum pyt, pse me të kërku falje, ki thonë për provokim. Jo, për provokim jo jeni të bon. Provokim së të mongë polla, farë sa dush provokim, po n'dollap tem nuk len që ato sene. Mara, në në moment kum thonë, më vjen shumë keq sa... E, nëse të vjen keq, do më thonë, po më kërkon falje. Reagimi jam ka folë shumë në atë moment. Po ti tani që po vjen dy ditë mas, e po ma përmend, kjo po thot shumë për ty. Jeni të shllajfit. Elion. Votimi është i hapur deri në mbrëmje për me. Po. Absolutisht. Jo drift, po goma që i brie brrrr. Shlajf i bje... Shlajf, po. I vjen, i vjen që në vend. Që që Vend, rrota sillen në vend, s'kur në lloq. E, do më thomë, jeni në lloq, jeni të sill. La, o not heki se janë me dioptri. Kanë me t'u prish sytë. Shkatrojnë sytë. Heki. Bojnë keq. Eliona. Edhe nuk jam të zeshme për të mollë këta gjuhën. Jo, në po Animo që ditna me ty noti për të mirë. Po do të me ta Po që ditna me ty për të mirë. Mos fal Që si e ka merë pjesë në këtë. Mos, edhe mos fal për burrin, bili kallzoj pak, ndihmoj pak, ndihmoj. Ndihmoj pak. Po s'kam nevojë për ndihmë për këtë. Jo, fal A erdha, nuk e bon atë madhe, Jo, e ke bon atë madhe. Vi ka vi çikës duhet me ta marrë. Bërtiti për mas. Toni normal kur kur e akuzon për një sen. Unë të thash Nuk është akuzë, Kur jam puna morale, jam unë e ngriti zonin. Unë të thash një sen. Flas për veten, flas për veten. Flas për veten. Çe po nervozo, çet. Nuk janë nervoz as pak. A di çfarë bën tash? Siklet Tash shkon te grupi thotë e qita Elionën për vetë. Siklet për vete. Siklet po. Njeri kur tosh siklet e di vetën. Mu kon si shikon siklet. Siklet në maksimum. Siklet e prekën moral. Siklet se unë nuk e kam prit asnjëherë ta prekën moral dikush çikën. Si lloj teme mu diskutu. Çikën? Po pse mu ma prek çikën? O po them hipotetikisht. Pse i të gjyti çikën? Kush të gjyti çikën? O po them me ndodh ty edhe ti preke. Ti mbyllë për çikën tam. Qysh unë jam Jo, se janë shumë e keqe. Unë nuk ta shava, as nuk thash kurrgjë. Nuk thash që po s'ki me nevojë me përmend. Dikush në moral. Unë e përmendi. Nuk jam ty të përmend motrën tonë ose diçka. Unë po të them Ti ke shumë keq. Po Toni, a di çfarë punë ashtu sene shihen edhe jashtë bro. Po që ato që shihen jashtë. Edhe është çike dikuj edhe i ka 18 vjet dhe na bo që të akuz ose që të loj. Është Po besoj se edhe baba tati vjen Jo, si kja Teze dikuj, edhe unë jam. Edhe unë jam dy baba dikuj edhe vllavi dikuj. E po ka Toni, fiks. Fiks për që Fiks për që të arsye. Do të mu përmend që ky sen për mos mu bë. Shumë se dal mi keq. E nëse kjo ka bo me qëllim, ti nuk ishe kona që e dal keq. Po ti e din që se ka bo me qëllim edhe më të me nxjerr këto keq. Jo, jo. Toni, nuk jam të mënu. Unë erdha, po. thash pse, se tendenca jo, lojës. Jo, te unë mas parë si ardh hiq. Që ajo është, Dita e parë, i kom marrë te ti. Jo, as pse s'ki thonë. Thash, no, jo, thash, a janë tuat? Po, thash mos i ki ngatru. Ki thonë Elion, ki thonë Elion. Edhe s'mu përgjigje. Hajde se ki harru diçka në raft. Thash mos janë tuat. Mos janë tuat, edhe nuk bona zot qatë që më ka ardhë marre, veç i ku marrë, i ku mu, pse stave, që i ku këqyrë mirë, qatë se më ka ardhë siklet, se unë nuk boja mere të kondërtën. Edhe i mora i lash në karrik, i mora i lash as kum guxu mi këqyrë, mas në i këte edhe erdhë Klodi, Nuk jam të nxjerr, së të mongër po, o i do Toni, Mu më vjen marre dikush. Toni, qa që konë muhabet i kotë, sa sun se kum di që të sen. Se mundet me bo lujë me këtë pjesë. Nuk ka kanë nevojë E ka bo me herë. Ka zova, as nuk e kom dit. Jo, gjeste për xhelozia për Suzanën, falë. Toni, vetëm ndrohesh, ti ndodh unë e ti tjerë të zdim as kujtë nga teshat, bro. Jo, Po. në dollap tjetër ju. O po. Jashtë po. O po, bre Toni. Dollap ju. O Toni edhe në fund ditës nuk jenë shpitonë mi prej Dollapi është atje, atje na, dollapi është jemi atje. Ska ju m'ja fut. Unë e pantollat e mi kom gjetë në dollap Lodos, tash me thonë që mi kam shef Lodo me qëllim. Po, më në shmi thonë. Jo, po, se s'di atë nivel. Kur s'ke loj, po. Tash një kapën e Lodës i gjeta pantollat në dollap Toni, ma ki bo me qëllim. Ka, ka pyetje. Bro, jo, Ti më shmi gjytë Denis, O, të të gjuhem kudo. E jam, jam. Kudo ne, ty digin sa dush. Mos vdiq për Pjesë, pjesë, ku gjë të thonë? Jo, vallai, po, po, Brekt, ju, vëlla. Ka pa publiku reagimet ty po hajt. Brekt e mia, ti kisha qitur në të kjo, ish bo skandal. No. Jo, se që Jo, kjo do të kur? kish palosur. Jo, po jeni të fol 7 veta për një. Unë jam e Toni, jo. dubra, edhe e di për çka jam vlen me bu muhabet. Get ready for prime. Veç pyetja pse, edhe e kuptoni pse. Se mungon edukata. S'është pyetja e edukatës, po është pyetja e lojës që Se dëshmon. mungon me diskutu për asë Sa sa Gigantit, e jo t'janë. Hajde, Tom. Ha, ama, ama. Zdi, dhe me thënë. Vjen për këta.